shkruan Ylli Pata. Alarmi i Edi Ramës në konferencën e jashtëzakonshme për shtyp për krizën energjetike ndërkombëtare e përgjigja e menjëhershme Lulzim Bashës ka sjellë reagime të ndryshme në opinion, natyrisht sipas perceptimeve apo edhe përkatësive politike. Realisht vendi është përfshirë që prej kohësh me rritje të çmimeve të konsumit, madje që në ditët e para të pandemisë, në marketet e mëdha të shitjes në pakicë kryesisht. Pandemia dha një goditje të madhe në ekonominë botërore ku natyrisht më të prekurit ishin strukturat ekonomike më të vogla por edhe popullsitë më të brishta, karşı situatave të tilla të impasit. Shqipëria si vend që importon pjesë më të madhe të mallrave të konsumit apo edhe të shërbimeve, është natyrisht një nga viktimat e mundshme përballë një agresioni të frikshëm të një krize globale. Mjaft media ndërkombëtare po e krahasojnë me krizën energjetike të vitit 1973, kur nisi lufta e Kipur ndërmjet Egjiptit, Sirisë e Izraelit, që solli më pas rritjen e çmimit të naftës nga ana e vendeve të OPEC-ut, pjesa më e madhe shtete të gjirit persik apo edhe aleate politike të Bashkimit Sovjetik të atëhershëm. Ajo krizë solli probleme të mëdha në perëndim ku zhvillimet kryesore ishin humbja masive e vendeve të punës dhe rrjedhimisht ulja e fondeve qeveritare për arsim, mbrojtje sociale, shëndetësi e tjerë. Sa do të ndikojë kjo krizë energjetike që ka shpërthyer tek shqiptarët, që tani po dalin zëra që kriza është stisur apo po përgatiten rritje çmimesh e tjerë. Në orët e ditët në vijim, do të kemi një rritje të retorikës e përplasjeve që normalisht vinë edhe si pjesë rrjedhojës e një debat, vinë edhe si pjesë e rrjedhojë e një debati politik antiqeveritar që kërkon rastin më të parë, por gjetur se kanë rastin për ta bërë Edi Ramën objekt të bombardimit mediatik. E megjithatë, thelbi, shansi, madje edhe provën më të rëndësishme në këtë situatë, do ta ketë Lulzim Basha pas vendimit për ta rifutur opozitën në sistem, pasi e nxori në 2019-ën. Një lojë e parë në vitet e fundit, madje edhe 30 vjet të tranzicionit ku opozita do të merrte një qasje agresive e intimiduese ndaj majorancës për të siguruar rënien e qeverisë. E zgjedhje të parakoshme në kohë kaosi nuk ka gjasa të piui. Madje mund ta shkatërrojë edhe më keq këtë opozitë që është para provës së arritjes së kohezionit brenda vetes, si pasojë e rastit Berisha. Qasjet revolucionare nuk do të bënin gjë veç se do të forconin më shumë Edi Ramën, por edhe qasjet autoritariste të majorancës. Shansi e prova e Lulzim Bashës është nëse ai tregohet në lartësinë e duhur në atë që tha, gjatë fjalës së mbajtur si replikë ndaj mesazhit kombëtar të Edi Ramës. Pra, sa opozita do të ndikojë në parlament për ta kthyer buxhetin e shtetit në një dokument ku nuk do të preken qytetarët dhe do të ruhet rritja ekonomike e arritur. Plani me 7 pika i Bashës që shpalli sot, ngjan me planin po me 7 pika të shpallur gjatë pandemisë, numri biblik 7, megjithatë duhet të kthehet më një herë në një platformë me një plan konkret me shifra e masa që opozita kërkon që të ndryshohen. Nëse flitet në ajër, tu hiqen oligarkëve, tu jepen qytetarëve, është vetëm një parodi populiste që nëse i shton këtu edhe historinë, herë 7 barazë me 47, do ta kthente në meme për fund vit gjithë këtë përpjekje. Në fjalën e tij sot Lulzim Basha përmendi buxhetin e shtetit apo kërkesën për një buxhet të shpejtë të qeverisë për ta sjellë në kuvend. Pikërisht këto dy pika janë realisht dy fushat e duelit, ku një opozitë mund të bëjë atë që politika ka detyrë për ta bërë, ndryshimin. E kjo vjen jo vetëm kur nuk je në pushtet. Në çdo vend të botës debati për buxhetin vjetor është krye betejë politike në vend ku flitet për të ardhurat e shpenzimet e ku futen jo vetëm resurset njerëzore mendore të forcave politike, por edhe idetë politike që përbëjnë këto forca. Nëse Lulzim Basha ja del që 7 pikat i kthen në plan ideor të qartë dhe bindës, mund të jap një ushqim shumë të dobishëm e konstruktiv debatit publik, në radhë të parë në kuvend në duelin me Edi Ramën, por edhe në panele televizive të darkës. Diskutimi për krizën dhe zgjidhjet që të prekemi sa më pak është pikërisht roli që duhet luaj politika, sidomos opozita, që është edhe pasqyra morale e shoqërisë. Nëse ndodh kjo, atëherë ka gjasa që opozita rifutet totalisht në sistem dhe ndodhite foltore apo gjëra të tilla do të jenë vetëm material për skenaristët e kabareve humoristike të fundjavës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.